Çfarë them? Diçka po. Para me të korrigju, se tu kam qenë në datën 4, edhe kemi folur për këtë temë. 2 elementet jo. Jo, 2 argumentet, por këtë kisha. Do të mi kërku falje Halilit edhe Çollaku që ishte këtu atë natë. Këta 2 kishin drejt. Për çka? Po, faktikisht unë e quajta storjen e tyre që shpjegonin se ka më ndodhur kështu, thash po më duket si histori e krimi. Thash s'po më besu. Kjo është si parashikim që ka ardhur më pas. Po, si parashikim, kështu që unë isha për këtë që Albin Kurti e sheh si interes vital të qeverisë tina, qeverisës ti, vetëvendosjes, vjosën me majt, me vazhdu me mbajt afër. Por pse në bën edhe kjo, bën ndodhi. Tash po kthena pyetjes tate. Mendoj që kushtetuesja gati gjithmonë mas shumë di ka pas punë që një 5 vjet. Jam mbledh këtë tjera s'ka pas sa ka pas për këto 5 vjet. Por pavarësisht kësaj. Ka përshtypje që nga 2014 është kjo. Po, ama që 5 vjet është shumë intensive. Edhe nuk është dhe çështje juridike, nuk është dhe çështje kushtetuese. Unë nuk e njoh. Si profesionistët që e njohin, ndoshta s'jam kompetent edhe me interpretu ata ashtu, por unë mendoj që edhe do pyetje